Kanë filluar punimet në 2 rrugë të reja në Gostivar, të cilat pushteti lokal I fitoi me projektet e para qeveritare me vlerë prej 2.7 milion euro. 2 rrugët të cilat përfshin rikonstruim të tërësishëm janë pranë shkollës së mesme të gjimnazit me vlerë prej 30 milion denar. Bëhet fjalë për rrugën Servet Bajrami dhe Nikola Tesla. Vijimin e punimeve kanë ndjekur nga afër kryetari I komunës Valbon Limani dhe ministri I Shëndetësisë Arben Taravari si pjesë e kabinetit qeveritar. Kryetari Limani tha se këto rrugë kanë qenë mjaft të dëmtuara dhe prej që realizimi I punimeve të përfundojë sa më parë. Vizituam 2 rrugë të cilat kanë filluar të rikonstruohen dhe janë pjesë e 13 projekteve të para. Rruga Servet Bajrami e cila çon për në Banjicë të poshtme dhe këtu rruga Nikola Tesla nga gjimnazi deri në fund të rrugës. 2 projekte të cilat kapin vlerë diku afër 30 milion denar dhe me të cilën do të rikonstruohen tërësisht të 2 rrugë dhe me këtë do të sigurohen kushte më të mira për infrastrukturore për qytetarët tanë. Sa u takon projekteve të tjera nga thirrja e parë qeveritare, kryetari Limani tha se ato do të fillojnë të realizohen deri në fund të këtij muaji. Projektet tashme janë duke përfunduar procedurat administrative, lejet e komunikacionit dhe besoj që më së voni për 2 deri 3 javë do të fillojnë të gjithë projektet nga thirrja e parë. Në ndërkohë normal veç kemi aplikuar për projektet e thirrjes së dytë dhe shpresojmë që së shpejti të kemi përgjigje me të vetmin qëllim që të fillojmë me realizimin e tyre edhe gjatë pranverës. Ndërkohë paralajmërua se nga java e ardhshme do të fillohet me 2 projekte të mëdha infrastrukturore rrugore, gjithsesi bulevardin kryesor të qytetit Vllezër Igjinovski dhe rrugën Beliçica. Bulevardi kryesor kam përfunduar të gjithë procedurat administrative, kemi edhe lejen e komunikacionit dhe besoj që javën e ardhshme do të fillojnë punimet për bulevardin. Edhe Beliçica gjithashtu më veç I ka të gjithë lejet e nevojshme dhe shpresoj që edhe atë me operatorin sipas komunikimit që kemi do të fillojmë javën e ardhshme, domethënë javën e ardhshme pritet të 2 këto projekte kapitale të fillojnë me punë. Komuna e Gostivarit ka aplikuar me 40 projekte dhe në thirrjen e 2 qeveritare, e cila është e hapur deri në fund të këtij muaji. Rezultatet pritet të dalin nga mesi I majit, për çka autoritetet lokale të Gostivarit besojnë se dhe ato projekte do t'u pranohen.